Punimet për rekonstruksionin e rrugës e Kodërvilës në Durrës kanë blokuar krejtësisht qarkullimin e makinave në aksin rrugor nga amfiteatri Romake deri tek vila i Shmbretit Zog. Blokimi shkaktoi amulli dhe kaos tek shumë drejtues automjetesh, të cilët u detyruan të ktheheshin prapa. Ai ka krijuar probleme për njerëzit edhe për faktin se për shkak të punimeve në sheshin qendror të qytetit, qarkullimi është ndaluar edhe në atë zonë, duke e bërë rrugën e Kodrës së Vilës të vetme alternativë për lëvizjen nëpër qytet. Në një kantier të hapur ndërtimi, si që shky segment rrugor, blokimi mund të jetë diçka e zakonshme, por në këtë rast vlen të në nënvizohet fakti se qytetarët, me taksat e të cilëve po rikonstruktohet ky aks, nuk u lajmëruan më parë për bllokimin. E pikërisht ky element e bën të jashtëzakonshëm këtë bllokim. Informimi i komunitetit përmes mediave, njoftimeve të ndryshme apo mjeteve të tjera të komunikimit masiv në rast të bllokimit segmentesh nga investimet publike është jo vetëm një detyrim ligjor i subjekteve që fitojnë tenderat, por një herazi edhe një akt civil dhe qytetar. Për fat të keq, në vendin tonë mungan kultura transparencës dhe komunikimit me publikun, megjithse kurrë nuk është vonë për ta kultivuar atë. Vetëm kur drejtuesit e automjeteve po përshkonin këtë segment, u përballën me tabelën sinjalizuese të punimeve në rrugë, e cila ishte e shoqëruar edhe me shiritin që ndalonte qarkullimin. Janë kohë të vështira për shoferët në Durrës, shumica e cilëve në punimet në sheshin Liria dhe segmentin e Kodër Vilës janë të detyruar të ecin me marshe të ulta, duke shpenzuar kohë, karburant e duke amortizuar më shumë mjetet e tyre. Në këto kantiere të hapura, shumë segmente në Durrës me rëndësi për qarkullimin e automjeteve janë bllokuar, duke prodhuar trafik dhe ndotje në aksin nga stacioni i ri i trenit tek ai i vjetri deri tek porti detar, i cili aktualisht funksionon si një arterie mbi ngarkuar nga mjetet e transportit.